Susan Schulz, drejtoresha gjermane për Ballkanin Perëndimor, kërkon nga Shqipëria të avancojë me reformat dhe të garantojë lirinë e mediave vendase nëse synon vërtet integrimin në Bashkimin Evropian dhe demokracinë. Ish ambasadori e Gjermanisë mendon se gjyqësori është pjesërisht jo funksional. Gjermania muajin e kaluar mori përsipër presidencën 6-mujore të Bashkimit Evropian dhe tashmë pret progres konkret politik nga Shqipëria për sa i përket negociatave me Brukselin. Ishte ambasadorja gjermane në Tiranë, Susan Schulz, aktualisht drejtoresh për Ballkanin Perëndimor në Ministrinë e Jashtme gjermane, thotë se reformat në sistemin e drejtësisë si dhe reforma në ligjin zgjedhor janë identifikuar si kushte prioritare nga Gjermania dhe BE-ja. Në një intervistë për portalin investigativ Balkan Insight, Schulz pranon se reforma në drejtësi apo vetingu mbeten sfidë edhe pse të miratuara ka vite më parë, duke bërë pjesërisht jo funksionale shtyllën legale të vendit. Është një proces i gjatë dhe ndërlikuar, i cili ka çuar përkohësisht edhe në një mosfunksionim të pjesëshëm të gjyqësorit. Megjithatë, ne jemi të bindur se nuk ka asnjë alternativë për këtë proces thelbësor. Pasi të përfundojë sundimi i ligjit në Shqipëri do të forcohet në të mirë të popullit shqiptar, është shprehur ajo.